Me të gjitha votat tashmë të numëruara, historiani i kraut të djathtë nacionalisti Karol Nawrocki rezulton fituesi i raundit të dytë të zgjedhjeve presidenciale në Poloni. Në një përmbysje sensacionale të projekcioneve, euroskeptiku Nawrocki siguroi 50.89% të votave. Sipas Komisionit të Zgjedhjeve, fitore kjo që i jep një goditje të fortë agjendës reformuese të qeverisë pro-europiane të Polonisë. Rivali i tij, Rafal Trzaskowski, kryetari liberal i Varshavës dhe aleati i qeverisë së udhëhequr nga Donald Tusku, mori 49.11% të votave. Një exit poll i së dielës e parashikonte këtë të fundit fitues. Nawrocki, 42 vjeçar, kishte përqendruar fushatën e tij tek premtimet që politikat ekonomike dhe sociale të favorizonin polakët kundrejt nacionaliteteve të tjera, përfshirë refugjatët nga Ukraina fqinj. Boksieri amator fitoi pavarësisht se e shkuara e tij dominoi ditët e fundit të fushatës presidenciale, duke nisur nga pikpyetjet rreth blerjes së një banese nga një pensionist e deri tek pohimi se kishte marrë pjesë në ndeshje të shitura. Zgjedhjet në Poloni u ndoqën me interes të veçantë në Ukrainë, si dhe në Rusi, në Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Edhe pse parlamenti polak është ai që ka më shumë pushtet, presidenti sërish mund t'i vendos veton ligjeve dhe Nawrocki ka gjasa ta përdor këtë fuqi për të bllokuar programin pro-BE-s të kryeministrit Tusk e për të mos lejuar gjithashtu abortin apo reformimin e gjyqësorit.